shohuni akoma. Video mesazhi i djalit të Arsimit për anën i tha të gjitha për marrëdhënien e tyre. Dyshja nuk i mohoi në asnjë moment lajmet e lidhjes dhe veprimet e fundit që i kanë lënë të gjithë të kuptojnë se janë bashkë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këto ditë, Arsimi është larguar nga Shqipëria për të qëndruar me djalin e tij, duke e lënë vetëm anën, por dedikimet për të në rrjetet sociale nuk mungojnë, madje as nga djali i vogël i Arsimit. Ishit kurioz të dini si është marrëdhënia e tij me partneren e re të babait. E përkryer, vetë Ana ka ndarë në Insta story një video mesazh të të voglit, i cili i thotë se e do shumë. Leon, ti je një dashuri dhe Ana të do shumë i bukuri im, ka shkruar ajo, e emocionuar nga ky mesazh i sinqert. E po Leoni i tha të gjitha për marrëdhënien e tyre.